Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotëri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit edukativo-shëndetësor Bisedë me mjekun tuaj. Në këtë emision do të flasim konkretisht mbi një temë tjetër e që do të diskutojmë në lidhje me atë se çfarë kujdesi dhe cili është roli dhe rëndësia e kujdesit tek fëmijët me nevoja të veçanta nga ana e profesionistëve të fushës. Për të trajtuar një temë të tillë kemi nderin që të na nderojë me prezencën e saj psikologja klinike Zemriete Bela Veseli. Përshëndetje nderuar dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Me vërtet është një temë e qelluar pasi që numri i fëmijëve dita ditës sporitet, ndërsa prindërit duhet të kenë informata të sakta rreth gjendjes së fëmijëve të tyre. Falënderit shumë që gjithmonë jeni këtu për të kontribuar për qytetarët tanë. Atëherë fillimisht e përmenda edhe në fillim të emisionit, cili është roli i profesionistëve në kujdesin e fëmijëve me nevoja të veçanta? Ne si profesionist mund të themi që në pikpamje të parë rreth një fëmis që ka pengesa në zhvillim apo që është me nevojat veçanta, nuk mund të japim ndonjë diagnoz. Mund të bëjmë një vlerësim dhe ky vlerësim duhet të jetë në disa etapa, nuk mundet brenda 40 minutave apo gjysore të japim ndonjë vlerësim apo në diagnoz, pasi që kemi raste ku profesionistët fushës mundon të japin edhe diagnoza apo të japin ndonjë vlerësim rreth fëmijës se çfarë diagnoze mund të ketë. Për arsye se ne jemi profesionistë dhe një vlerësim i fëmijës po zgjatën prej sipas meje, është prej një ditë deri në një muaj, deri pasi që fëmia vjen për herë të parë, duhet të na pranon neve si profesionist, duhet të ambientohet në ambientin ku është dhe pas brenda një muajit mund të arrihet të bëhet një vlerësim i saktë i fëmijës dhe të shihet ku janë pengesat. Kështu që për një profesionist i cili mirë e din zhvillimin normal të fëmijëve tipik, do të mund të dinë edhe ku është e pengesa. Për këtë arsye, mund të them që profesionistët që vinë për herë të parë tek neve në qendër, është obligative që këta fëmijë që këta profesionist fillimisht të mire në intervistë, ku gjatë intervistës pyetja kryesore është ajo që sa kanë njohuri rreth zhvillimit normal të fëmijëve tipik, që pastaj të kenë më lehtë të vinë deri tek simptomat apo tek pengesat që shfaqin fëmijët me nevojat veçanta apo me pengesa në zhvillim. Kjo është shumë e rëndësishme për arsye se në disa fusha gjatë pyetjeve apo gjatë shkaku gjitha këto i them shkaku se kam një eksperiencë të gjatë kohore që punoj me këta fëmijë, dy afër 17 vite, edhe kjo është ajo arsye se kërkojnë nga të gjithë profesionistët mos të japin diagnoza apo të bëhet një vlerësim dal nga dal pasi që edhe fëmia të adaptohet dhe atëherë të shifet se ku është fëmia, domethënë ku e ka pengesën. Truri i fëmijës është i vendosur në 5 fusha kryesore, kemi pjesën kognitive apo njohse, pjesa sociale, pjesa emocionale, gjuhësore edhe mirëmbajtja higjienës personale. Nëse e dim se në secilën moshë, domethënë mosha bazike apo mosha bazë për një fëmijë pa marrë parasysh zhvillimit kalendarik, moshës kalendarike, neve na intereson mosha mendore dhe aty e bëjmë krahasimin ku ka ngecje mosha mendore me atë kalendarike. Sigurisht, do të thënë, problemet më të mëdha shfaqen nëse mosha kalendarike, për shembull, është 3, ndërsa mosha mendore ka ngel 2 apo 1.5. Mbaret mbas të fushave ku ka ngel pengesa. Nëse duhet pak t'i thellësojmë njohuri se çka do të thënë pjesa kognitive ose pjesa njohse, kjo pjesë përfshin të gjithë zhvillimin fëmiu sa ka ndër veprim social me rrethin ku jeton dhe sa i njeh ato objekte, do të thonë sa i njeh, sa i ka emërtimet. Në cilën moshë duhet i ketë arritur, si cila moshë, si cili muaj për zhvillimin e fëmis, ka një domethënie, pasi që çdo muaj, çdo 3 muaj, çdo 6 muaj duhet të ketë ndryshime të theksuara për zhvillimin kognitiv apo njohës. Pjesën sociale, do të thonë zhvillimi i fëmis në pjesën sociale, në qendrën e zhvillimit social, është ajo të cilët fëmia si është me socializimin në rrethin familjar, fillimisht, pastaj me fëmijët tjerë edhe jashtë kur dalin. Pjesa e zhvillimit gjuhësor, një fëmijë sa mund të komunikon, gjuhën verbale sa e ka të zhvilluar, sa fjalë i ka në zhvillim, sa ka kërkesa, kërkesat i ka me gisht apo me të folurit, gjuhën e të kuptuarit e ka të zhvilluar, pasi që gjuha fillimisht zhvillohet gjuhën e kuptuarit, pastaj kalojmë në gjuhën funksionale me persona të tjerë. Në zhvillim mirëmbajtjen e higjienës personale është fëmiu sa mundohet të hanë vetë, sa përtypet, sa vishet, sa zhvishet vetë, dhe me thënë, bast moshës kalendarike, këto caktohen ka një farë
një kalendar i të ndarë për çdo muaj, për çdo vit, se këto fëmijë çka duhet të dinë. Në bazë të asaj, caktohet se ku janë pengesat, ku është ngjecja në këtë zhvillim, dhe pastaj përpilohet programi i cili, në bazë të asaj, edhe do zhvillohen trajtimet individuale tek fëmijët me pengesa në zhvillim apo me nevojat veçanta. Në fakt, të përmendet dhe ju pak më herët që një kohë të gjatë keni konkretisht qendra që trajnojnë fëmijë me nevojat të veçanta. Cilat janë disa nga çrregullimet që mund të trajtohen? Për shembull, në përgjithësi, por edhe tek qendra juaj. Në përgjithësi kemi si qendra të cilët janë të diagnostifikuara vetëm se prej në lindje është sindromi Down, i cili nuk pasi që prej muajit të dytë apo të tretë të shtatzanis mund të vërtetohet që është me sindrom Down. Kemi edhe disa lloje të sindromeve tjera, të cilët nuk mund të vërtetohen më herët, ato do të vërtetohen pasi që fëmia të paraqet ngjecje në zhvillimin mendor, edhe paraliza cerebrale, domethënë që është një diagnozë që paraqitet më herët, ku paralizën cerebrale nuk mund ta theksoj si e lindur, në disa raste kemi fëmijë të lindur me paralizë cerebrale, në disa raste kemi të fituar më vonë, dhe kjo vjen për shkak të sulmeve epileptike që vjen deri tek paraliza cerebrale. Për fëmijët tjerë mund të themi kemi autizëm të real dhe virtual. Momentalisht numri i fëmijëve është i rritur në atë prindërit pasi që hyjnë dhe lexojnë në internet shumë në rrjetet sociale dhe në një simptom që shohin te fëmijët e tyre vijnë deri tek mendojnë, themi në thojza që fëmija i tyre është në autizëm, ku ai fëmijë më pas del se është një fëmijë i ka pas simptomet e një autizmi virtual, por nuk është autizëm i vërtet. Pasi që mund të them që në qendrën tonë në Shkup që i trajtojmë kemi një numër të madh fëmijëve që i trajtojmë atje, por numri i fëmijëve me autizëm është shumë i vogël. Mund të themi që kanë ardhur me simptome të autizmit, por momentalisht nuk janë. Vetëm 3 fëmijë janë me autizëm klasik. Mund të flasë edhe për këtu në Tetov, pasi që numrin e fëmijëve me pengesa në zhvillim që i përfshim në qendrat tona janë moshat e hershme, pra të kemi edhe emrin ja kemi vendosë qendra për trajtim të hershëm dhe qendra për trajtim dhe intervenim të hershëm, ku rezultatet janë më të pashme nga nëse fillohet trajtimi në moshat e më vonshme, pas 5 vjet, 6 vjet, domethënë është më e vështirë të arrijë rezultat se sa kur është më herët nga 20 muaj apo nga 2 vjet. Herët, po. Sigurisht do flasim pak më vonë edhe për çështjen e trajtimit edhe zbulimit në kohë të këtyre çrregullimeve, por megjithatë ende në shoqërinë tonë ekzistojnë individ të caktuar të cilët bën fshehjen e po këtyre simptomeve ose po këtyre shenjave, mbase në disa raste thuhet që është familjare, është me gjenes familjare, sepse edhe ndonjë nga fëmijët e familjes ka fol shumë më vonë ose ka filluar që të jetë pak më aktiv më vonë. Realisht në disa raste ende është paragjykim ose tabutem pikërisht të shfaqim këto simptome, e që në fakt i bëjmë më shumë dëm pikërisht fëmijës. Si mund të luftojmë këto paragjykime? Unë çdo herë jam pra medjave dhe besoj që falë medjave ngritjeve dijes ka arritur deri një në nivel, po se që duhet ende të luftojmë këtë paragjykim apo këtë tabutim, duhet ende të vazhdojmë të luftojmë. Faktikisht kam ende raste të reja të cilët vinë, të cilën fëmijën e kanë ndërë në 4 apo 5 vite të jetës, ku thuhet shkaku se unë edhe babi vet ka folur me vonesë dhe kemi lënë edhe djalin. Kështu që unë nuk e preferoj t'ia lëm kohës, pasi që tani momentalisht kohëve të fundit teknologjia është zhvilluar më të madhe, edhe besoj që fëmijët të këtë cilët më tepër kemi pengesa të zhvillimit gjysor janë fëmijët pikërisht të cilët lihen më shumë ti para ekraneve televizive, IT mund të themi në përgjithësi, kompjuterëve, telefonëve, iPad-ve, telefonëve të mençur apo iPad-ve. Çfarë do të thotë që të jetë që fëmijët të jenë më të urtë, më të qetë në atë moshën kur ato duhet të jenë hulumtues në rrethin ku jetojnë, ku duhet të kenë ndërveprim social, ku intereson çdo pjesë, çdo qoshi shtëpisë së tij. Për këtë arsye, domethënë unë nuk e preferoj që të lihet në atë pjesën se prindi ka fol me vonesë apo dikush i familjes ka fol me vonesë, të lihet edhe fëmiu. Kërkojmë që sa më herët që vërehet që fëmiu nuk ka fjalë, ka, domethënë ka ndonjë e shpreh ndonjë simptom shtepër nervoz, pasi që mosha kalendarike me moshën mendore nuk përputhen dhe ata fëmijë mund të shfaqen edhe nëpërmjet sjelljeve të ndryshme, ndryshimet e veta mendore. Për këtë arsye kërkoj që nga prindët
prej fillimit, që mos të vjen deri tek ndryshimi i sjelljes, të jenë agresiv, të jenë nervoz, edhe për këtë arsye prindet për t'i ulur u ajapin telefonin për çdo pengesë që shohin më herët, pa marrë parasysh a ka qenë dikush i familjes apo jo, kërkohet që këta fëmijë të sillen dhe të bëhet të vlerësimi, të shifim, të shohim gjitha pjesët e mundshme të cilët mund të jenë pengesë në zhvillimin e fëmijës, qoftë ato organike, qoftë ato psiqike. Po, megjithatë, si bëhet diagnostifikimi? Përmes cilave metoda mund të diagnostifikojmë çrregullimet e tilla? Çrregullimet e tyre është vlerësimi me më së shumti është ABLRS, do të thënë një lloj testimi që bëhet tek fëmijët, po ashtu është edhe testimi i zhvillimit të fëmijëve, i cili paraqet zhvillimin normal të fëmijëve dhe nëpërmjet asaj shihet se ku është edhe pengesa. Përveç kësaj anës psiqike, unë si profesioniste në këtë fushë çdo herë kam preferuar që të shohim edhe pjesën organike, mos kemi ndonjë mangësi, shkaku se eksperiencat e shumta gjatë viteve na kanë mësuar shumë sende. Domethënë kemi pas fëmijë të cilët nuk kanë folur deri në moshën 3-4 vjeçare, kur është shqyquar për shembull disa analiza, është vërtetuar që fëmija ka një cist në tru, apo kemi pat raste tek të cilët fëmijet kanë patur analizat e gjakut shumë të dobta, kemi patur munges të magneziumit, vitaminës B12, e cila është vitamin bazë për zhvillimin e sistemit nervor të neuroneve, kështu që me përmirësimin e tyreve, fëmija ka treguar rezultatet të pashme dhe nga ato simptomet të cilët prindet e kanë sjellë si fëmi me autizëm, është kryer në fëmi tipik, i cili me bashkë më shëtarat e vetë ka vazhduar kopshtin dhe preja se ka vazhduar dhe shkollën filore. Për këtë arsye, në trajtimin e fëmijëve mund të ndikojnë edhe shumë faktor, nuk kemi veç faktorët organik apo faktorët të zhvillimit mendor, kemi edhe faktor të rrethit ku jeton fëmija, si e trajtojnë fëmijën, ushqimin varet, pastaj kemi edhe ajri ndotur sa ndikon tek fëmija, ushqimet sa janë organike e kështu me radhë, domethënë kemi shumë faktor të cilët ndikojnë për me sjell një fëmijë që të ketë simptoma të ndryshme, të ketë pengesa në zhvillimin mendor. Për këtë arsye, paraprakisht nuk duhet të shkojmë drejt në diagnostifikim apo të kemi diagnozë. Fillimisht, me rëndësi është gjatë vlerësimit të bëhet dhe të shihet që fëmija ka pengesa në zhvillimin mendor, do të thënë mosha kalendarike nuk i përputhet moshës mendore. Derisa e kemi atë të bëhet një plan dhe të fillohet të punohet ku do të shihet të arrihet mosha kalendarike dhe atëherë do të shifet që fëmija do të jetë edhe më i qetë, nuk do të jetë skelë agresive, pasi që sjellje tek fëmijët mund të modifikohen se janë ende fëmijë. Po me gjithat përmendëm që është një diagnostifikimi të hershëm. Cili është roli i diagnostifikimit të hershëm? A ndikon kjo pastaj në trajtimin e hershëm? Po, do me thonë, diagnostifikimi hershëm, mund të themi nuk japim do një diagnoz, po e shovin që fëmija zhvillimin mendor nuk e përputhet asaj pjesës kalendar, zhvillimit kalendarik, për këtë arsye trajtimi hershëm të regon edhe rezultatet. Do me thonë, rezultatet e parat një fëmi, që mos të shkojmë deri te diagnostifikimi, këtu flasim për fëmijet të cilë kanë pengesa gjusore, të cilë kanë pengesa në zhvillimin e perceptimit, një problematik të këtë cilët jo çdo kush mund të vlerëson, se sa është i vlerësuar tek perceptimi, dhe me thonë shkaku i eksperiencës që kemi pat jashtë në Turqi, pjesën e perceptimit edhe shumë pak nga profesionistët e punojnë. Për atë arsye, dhe me thonë, kur vim të perceptimi, është pjesë elementare të cilën duhet punohet, nëse arrihet zhvillohet perceptimi, fëmiju do të përpunon informacione dhe do të nxjerrë edhe përgjigje, dhe me thonë do të kemi edhe gjuhë funksionale. Për këtë arsye, unë dua që prindërit në atë moment që e vërejnë, mos ta mendojnë diagnostifikimin, a do tjetë autizëm, apo qka do tjetë, pa më të intervenojnë sa më herët që është e mundshme me trajtimet, ku trajtimet do t'japin edhe rezultatet. Do më thëmë, pa më së me shku të diagnoza, të bëjmë trajtimin e hershëm, ku më pas ndoshtë të dhajë fëmi do t'lirohet prej diagnostifikimit. Do më thëmë, këtu pa dyshim që duhet një bashkëpunim në mes të profesionistit të fushës, prindërit dhe pa dyshim fëmiju të apëndzënsit në këtë rast. Bashkëpunimi i trekëndshit është shumë i rëndësishëm, për arsye se ka fëmijë që janë intolerant në laktos, ka fëmijë të cilët duhet të merren vitamina, ka fëmijë të cilët duhet të modifikohet sjellja brenda kushteve shtëpiake. Nëse prindi nuk është bashkëpunues, fëmiu kur do të vinte ne do t'i respektojmë rregullat apo do të mundet të modifikojmë sjelljet dhe të arrijmë rezultate, por të njëjtën në shtëpi nuk do t'i paraqet. Për arsye se në shtëpi nuk kemi një bashkëpunim të mirë. Për këtë është shumë e rëndësishme trekëndshi prind profesionist
profesionist dhe fëmi, të punojnë së bashku për të arrit një rezultat të pashë. Po, pa dyshim. Po me gjitha të ndalemi pak edhe në risit e fundit të qendrës tuaj, me qenë se dim që kemi disa metodat të reja dhe disa të arriturat të tjera. Ti përmendim edhe ato? Mund të themi në qendrën tonë momentalisht mund t'i përgëzoj të varë që të kemi një qendrë të re, ku me forumet që u organizuan në brenda komunës e Tetovës me Rethinën, ishim fitues të grantit nga agjencioni zviceran, ku është aplikuar dhe pritet që të fillojë edhe puna për ndërtimin e një qendrës së re për trajtimin e fëmijëve me pengesa në zhvillim, pa marë parasysh pa pengesi do të ketë fëmija, do të ketë trajtim individual, parashet që të ketë edhe qendrim ditor në atë qendër, kështu që edhe pse projekti është i fituar nga anë e ministrisë më herët, kjo është risi më ere, momentalisht kemi filluar implementimin e ati projektit, ku bëhen para pregatitjet e materialeve të cilët na duhen, dhe pastaj do të kalojmë në kuadër shtetërore, ku kjo na paraqet një pozitivitet që prindrit do të largohen harxhimeve të tyre shtesë që kanë ndaj fëmijëve të tyre që u japin gjatë trajtimeve të fëmijëve të tyre. Kjo do të bëhet pasi që prindrit do të jenë të vlerësuar nga klasifikimi ndërkombëtar i shëndetit mendor KNF-ja, për ndryshe prindrit e dinë më shumë si MKF, për arsye se në gjuhën maqedone është MKF, me gjuhën në klasifikacion mental në të zdravje. Për atë arsye në MKF ndrysh shqip është KNF, po KNF nuk e njohin. Do shkrim te MKF-ja sohëm në të aspekt i afrohen. Kështu që me atë dokument, pasi që tani në qeveri në kaloj edhe KNF-ja të jetë pjesë e vlerësimit tek fëmijët, pa marë parasysh diagnozën, ku këtë me vitet të tëra e luftojmë që nuk ka nevoj fëmiju të ketë diagnozë, fëmiju ka nevoj të ketë trajtim, që sa më herët të fillot me trajtimin e fëmive, aq më shumë ka rezultate, sa më shumë që të ketë rezultate, aq më pak do të ngelen në shpinë të shtetit të themi për të kontribuar, do me thënë ato fëmi, ato persona do të jenë të kyqur edhe në shoqëri, do të pranohen më letë falë trajtimit të hershë. Vlerësimin të këtë gjithë e preferojmë pasi që nuk ka ndonjë diagnostifikim, ku edhe në vlerësimet e KNF-s është shumë e rëndësishme të ceket se kemi shumë faktorë që ndikojnë. Kemi faktorët organik të cilët i cekin, kemi faktorët psikologjik, kemi faktorët social, rrethin ku jeton. Do të thonë, gjitha faktorët bëhet një vlerësim i përgjithshëm, nuk ka diagnozë, por ka fushat dhe mundësitë e fëmijës ku duhet të zhvillohet më tepër, ku ka nevojë që fëmia të zhvillohet më tepër. Nëpërmjet kur ta kenë të marur atë dokumentacion për i KNF-s, automatikisht, a pasi që të fillojmë neve me pranimin e fëmijëve, do të kalojnë në qendrën për punë sociale të Tetovës, ku do të marrin vendim për të ardhur tek ne të ndjekin trajtimin individual mbas vlerësimit të KNF-s. Kjo do të jetë një lehtësim besoj për prindërit edhe për banorët e qytetit të Tetovës me Rethinë, ku do të kenë mundësi të vinë të marrin trajtime, mund të themi me ndonjë participim shumë të vogël apo nuk di se do të jetë fiks deri në fund, do të ketë ndonjë participim të vogël apo nuk do të ketë fare, por do të jetë e kaluar më në anën shtetërore, ku do të jenë me teknikat dhe metodat më të reja të vlerësimit. Pasi që gjatë këtyre muajve pashtu kemi ndjekur trajnimet e terapisë të lojës, terapi e lojës këtu të ne nuk kemi, unë nga Turqia e kemi kalu ato trajnime, ku janë trajnimet më të reja dhe që japin më tepër rezultatet e këfëmijet, së të mos në pjesën e ndërveprimit social, dhe me thënë në fokusin unë dhe ti, dhe me thënë që të kemi një bashkëbisedim apo një gjuhë funksionale, ku kjo është mangësit e këfëmijet me pengesa në zhvillim, apo me nevojët veçantë. Po, me qenë se po flasim për fëmijët me pengesa në zhvillim apo me nevojat të veçanta, përmend në pak fillim të misionit kujdesin që duhet nga ana e profesionistëve, por në përgjithësi kujdesin shoqëria që duhet ta ketë për këta fëmijë, me qenë se ju dhe i takoni fushës psikologjisë klinike. Unë i kisha lutë gjithë dhe më thamë pasi që nuk i dihet se kush mund të ketë një fëmijë me pengesa në zhvillim, që të pranohet, edhe pse kemi pas disa shqetësime apo disa problematika në këtë fush, duke në të reguar vetë prindërit të cilët të hasin në këto probleme, si për në autobusa apo gjatë rrugës, shka ku i sjellive të këtyre fëmijëve, me rëndësi është që këtyre familjeve të ndihmohet në atë aspekt që mos të ndihen keqë
në rrug, apo në restorant, apo kudo që t'jen, apo në shkoll, por t'ju ndihmohet, por jo të neglizhohet, apo të mblidhen në shkrimi, si kishim disa raste më herët, ku dhe me thonë vetë prindit iniciativ të marrin, se nuk dihet kush mund të jetë isprovuar me të njëjtën sprovë që e ka i prind. Dhe me thonë, është ajo fjala populore, nuk je ti në lëkurën ati prindit që ka një fëmijë për ta ditur se si është. Për këtë arsye, ndonjëherë duhet veten ta fusim edhe në atë aspekt, ta vendosim lëkurën e tjetrit, të shohim se si ndihet ai prind që e ka 24 orë, ndërsa ti 2-3 orë apo 1 orë nuk mund ta durosh një fëmijë i cili ka pengesa. Nuk është lehtë për prindin të pranon apo të shef fëmijën e vet duke bërë çfarë do lloj sjellje jashtë. Është e vështirë, por ne jemi ato që do t'i ndihmojmë që ai ta tejkalojë këtë vështirësi. Padyshim. Dhe porosia për në fund, mbase përmendet dhe ju pak më herët që tetovarët do të kenë edhe në Tetov një qendër të tillë, cila ishte porosia. Me siguri që theksin e veçantë dua gjithmonë ta vendosim në atë që mos të fshehen shenjat e tilla dhe gjithmonë duhet të kërkohet trajtim sa më i hershëm sepse trajtimi në kohë paraqet në përgjithësi veçërimin. Porosi për gjithë tetovarët edhe jashtë sa, e kam dhe me thonë që fëmijët momentin e parë, pasi që zhvillimi fëmijës shifet prej moshën e hershme, prej lindjes, shifet dhe me thonë prej fillimit të fëmijës kur lindën, mund të shifet se fëmija është mirë i zhvilluar, apo ka ndonjë pengesë, kërkoj që të kërkojnë ndihmë sa më parë, të profesionistët që të marrin trajtimin e duhur, se trajtimi i duhur shkurton kohën e trajtimit. Do të thonë, sa më herët që fillojmë, vend që të jetë 1 vjet, 2 vjet, do të jetë 6 muaj apo 9 muaj trajtim. Sa më vonë që e lën kohën e trajtimit zgjatet, pasi që gjatë trajtimit të fëmijëve, ne do të zbresim në moshën 0 dhe të vlerësojmë çdo fushë të zhvillimit, të shohim ku ka ngjecje që të vazhdojmë të punojmë. Ndërsa është shumë e lehtë kur është 2 të zbresim në 0, sesa kur është 5 të vendos të zbresim në 0. Për këtë arsye i kisha lut gjithë, pasi që është edhe KNF-ja, vlerësimi KNF-s, i kisha lut ato që shohin që kanë shqetësime, të lënë termine dhe të shkojnë të vlerësojnë fëmijët e tyre, kështu që me anë të KNF-s ndërkohë derisa të bëhemi gati ne për qendrën, dhe ato të kenë dokumentacionin e duhur, kështu që do të mund të udhëzojmë në qendrën për punë sociale dhe pastaj të jenë pjesë e qendrës tonë për trajtimin e fëmijëve të tyre. Patyshim. E nderuar, ne ju falenderojmë shumë që gjithmonë jeni këtu për të kontribuar konkretisht për qytetarët, për prindërit të cilët me siguri që kanë më tepër nevojë për të marrë më shumë informacione në këtë drejtim. Ju falenderojmë edhe një herë shumë dhe urojmë që të trajtojmë bashkë edhe tema të tjera. Ju faleminderit shumë. Nderuar shikues dhe juve ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të shihemi javën e ardhshme. Deri atëherë bashkë mirupafshim.